shkruan Spartak Ngjela. Dëgjova intervistën e ambasadores së Shteteve të Bashkuara në Tiranë, zonjës Yuri Kim, ajo sapo mbaroi. Njërisi për zhvillimin ton demokratik. Një intervist frymëzuese për demokracinë në Shqipëri dhe një goditje e hapur kundër ndërhyrjes ruse në Shqipëri. Por po dëgjoj në media dhe po konstatoj, jo pa një humor të zi, se mbështetësit e Parisë ruse në Tiranë kanë humbur qetësinë, domethënë janë trembur. Ambasadoria e konfirmoi faktin se në Shqipëri janë disa media dhe televizione shqiptare që financohen nga Moska dhe unë këtë e kam denoncuar disa herë gjatë 3 muajve të fundit. Tani gjithçka është e sigurt. Pas gjithë këtyre që dëgjuam nga përfaqësuesja e politikës amerikane në Tiranë, jam i sigurt kur them se Shqipëria bash në këtë kohë po hyn në një etapë të re të zhvillimit të saj. Dhe kjo pritej, sepse jemi në përkraje të plotë të Washingtonit dhe Bruxellit për ecjen tonë të sigurt drejt Bashkimit Evropian. Dhe fakti që politika amerikane ka informacion të plot për përpjekjen e Rusisë me veglat e saj brenda vendit, që me to të kthej kursin e historisë së Shqipërisë aktuale, unë konceptoj faktin tjetër që rrjet prej këtij fakti se Shqipëria dhe shqiptarët sot janë të sigurt në ecjen drejt perëndimit institucionalisht dhe korrupsioni i lartë shtetror i ka ditët e numëruara në Shqipëri. Politika amerikane rikonfirmoi sot në Tiranë faktin që SPAC po drejtohet nga ekspertiza amerikane e ardhmja jon është e sigurt. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.